Thash, Aslan, thash, je i fortë qështu, ai ma boni, o Hyso, o betu, tha, noni jom betue, tha, edhe për jetë tradhtar s'bohna. Tha, unë s'kom ma knaqësi se me i vesh teshat e ushtrisë. Kem pas shumë na këtu, shumë. Edhe vishin, a din, dishin vendin e sigurt, e vishin edhe refugjat shumë, edhe vike dikush, a din, si ish ka shkon atje, a din, ish ka shkon, o konë edhe një daj jemi këtu, i dy jakë të kënon, hajde vish 5 minuta, ishim aty në shtëpi e madhe, vish 5 minuta se është dhe efrim, vish një ish ka po fol, ty kallëzu për luftë tash kush ish, ty kallëzu qashtu, e, o shku mas pari, kur u konë për parë, se ikshin u bëjshin shumë, pej dy jake, gjithë ka kush ish ma breg testës, vishin konstituim në llugat Skivjanit, a ju që i ke buke, ju që i ke asi, ju konë një, u konë sakat më kraba, në shpinë ka pru, pej fushe, te qëtu, në sobë tonë, i ka pru, Aslani u konë atër. Pa shku, po ai ka herë i shkon shkue, po ai mu s'më ka kallëzue, se u dofke pak si më sheft. Atër motra ka ditë, motra madhe, ka ditë edhe sot është ma brengosnja, se dhe ke kum pasë myndë si shkoj edhe une. Me ta, ajo ka ditë, mu atër kur ardhë një herë, i kum thonë nonë, po ti je i ri, s'din as armën mi përdor. Dhe ke nonë, na jemi 40 rob, dhe ke si të shkojnë një, dy, nuk, tash je nonë, inshallah. Tha nonë, po luftë kjo, tha, nuk është, duhet ta më shku në Shqipni, Kosova po thret, edhe ka thonë unë kur për jetë zbone, thash je i ri, i thash unë shka i kum thonë, si nonë. Atër më ka një, një kunat jemi, ka thonë, oj hys, o badihava thuj, se unë qova herë të i gatue. I më konë ma gjatë i thash nonë, thash Aslan, thash je i ri fortë qështu, ai ma boni, oj hyso, o betu, tha noni jom betue, tha edhe për jetë tradhtar s'bohna. Tha unë s'kom ma knaqësi se me i vesh teshat e ushtrisë. Edhe gjithë këtu ku i shike, qatëre ka pa fillu në Drënicë, e u shishin shka u bo qështu në teshat të çekes. E këqyshim televizorin, si ka ma më rrinë ymrin a i herë si vesh në teshat të ushtrisë. Fort ka pas dëshirë të madhe. E vullnet madh tash tonë shokët e tije, si janë ardhë mas lufte, a din me mu shllu që ashtu si, hala kishe po dihet dikon, po tej dikur ku majtë i myda, dikur hupën shpresat. Se ishin vish me konë shpend me krah, me konë të folë, se nashtë jo marrë, me thonë, vi gjithkush që ashtu na thejke për ta. Fort të konë, se ke gjithë ku në gjinë kaj. Në pikë të parë, ku ishin, edhe pa konë hiq, a din në reni, tash ato i kanë pas me caktimi që i kanë pas me dalë, kjo konë në pikë të parë në Francë.